Problemet me të cilat përballeshin investitorët e huaj gjatë periudhës së kaluar kanë mbetur në sipërfaqe dhe vazhdojnë të paraqesin hall edhe për investitorët e rinj, kurse siç duket këto probleme do t'u shkaktojnë vështirësi edhe investitorëve të ardhshëm, të cilët do të investojnë paratë e tyre në periudhën që vijon. Ky është përfundimi i ambasadorit italian në vend, Carlo Romeo, i cili nga ministrja Zorica Apostolska i ka dëgjuar masat nga programi i qeverisë për mbështetjen e investimeve. Ambasadori thotë se kryesisht kompanitë të cilat punojnë me kapital italian janë të kënaqura me kushtet në Maqedoni, kurse pas përfundimit të krizës politike është rritur interesi afaristëve italian për të investuar në vend. Si një nga pikat kritike e theksuam administratën e ngadalshme gjatë realizimit të disa procedurave. Respektimi i marrëveshjeve, veçanërisht të marrëveshjeve ndërkombëtare, është shumë i rëndësishëm për kompanitë me të cilat po bashkëpunojmë. Në Maqedoni ka shumë fuqi punëtore, por jo gjithmonë me kualifikime adekuate. Ministri Apostolska, e cila merret me tërheqjen e investimeve të huaja, thotë se po negociohet edhe me kompanitë nga Italia. Sa u takon kompanive vendore, rreth 7000 prej tyre i plotësojnë kushtet për të konkuruar për mbështetje qeveritare, plus 1000 të tjera nga industria tekstile dhe industria e lëkurës, për të cilat nuk vlen rregullat bazë për të marrë ndihmë shtetërore. Janë bërë analiza dhe simulime të tilla, dhe rreth 7000 firma do të mund të aplikojnë. Një nga prioritetet është që të përforcohen kompanitë vendore me qëllim që të mund të bashkëpunojnë me investitorët e huaj, u shpreh Jadranka Arizankova nga Oda Ekonomike. Aktualisht ka një projekt përmes të cilit kompanitë vendore do t'i përforcojnë kapacitetet e tyre përmes stërvitjeve të ndryshme dhe përkrajes së drejtpërdrejt konsultuese në kompanitë e tyre gjatë vitit të ardhshëm, me çka do të mund t'ju përgjigjen sfidave për bashkëpunim me investitorët e huaj. Aktualisht në Maqedoni funksionojnë 130 kompani me kapital italian, kurse vlera investimeve nga Italia gjatë disa viteve të fundit arrin deri në 110 milion euro. Me planin për rritje ekonomike i cili u shndërrua në vendim ligjor për mbështetje financiare të investimeve, janë planifikuar 50 milion euro. Kushtet janë që kompania në vitin 2017 të ketë pasur bilanc më të mirë financiar në krahasim me 3 vitet e kaluara, kurse e njëjta vlen edhe për numrin e të punësuarve.